7 ministrat e kabinetit qeveritar kanë nisur procesin e lënjes së mandatit të deputetit. Lajmi është bërë ditur nga ministri i shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Ilirian Celibashi, i cili përmes një statusi në rrjetin social Facebook ka njoftuar se ministrat që kanë lënë mandatin janë ministra Eglantina Gjermene, Milena Harito, Klajda Gjosha, Erjon Veliaj, Edmond Haxhinasto dhe Nasip Naço. Në postimin e tij në Facebook, Celibashi shkruan se përmbushim një zotim politik për shmangen e funksioneve të dyfishta dhe përqëndrohemi në rolet tona ekzekutive. Ministri i shtetit kërkon të siguroj qytetarët dhe votuesit të fjerit se angazhimi i tij për të është një proces afatgjat në të cilin është plotësisht i përfshirë në drejtimin e mbajtjes së premtimeve elektorale dhe përmirësimit të jetesës së tyre. Celibashi po ashtu shkruan se kontributit tim për fjerin tani shtohen edhe kolegët Adelina Rista dhe Anduel Gjindi, të cilët i uroj sukseses si deputet të Kuvendit të Shqipërisë. Ndërkohë mandatin e deputetit pas Celibashit pritet ta marrë Anduel Gjindi, djali i deputetit të vrarë në prag të zgjedhjeve të vitit 2009, Fatmir Gjindit. Sakaq mandatin e Erjon Veliajt do ta marrë Vladimir Kosta, të Haritos pritet ta marrën Keleida Shkreli Shamku, të Gjermenit Adelina Rista, të ministrit Haxhinasto mund ta marrë Miranda Rira, të Klajda Gjoshës Kledi Memetaj dhe të Nasip Naços pritet ta marrë Selfo Kaplani.